Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni. A është dhe sa është rritur numri lëndëve të pasgjidhura nga prokuroria? Si hyri një amandament i ri për PTK-n në ligjin për buxhetin 2014? A ka bazë ligjore privatizimi kompanisë më fitimprurse publike në këtë mënyrë? Për çfarë u morën vesh kryeministrat thotë që ta qesh në takimin e radhës në Bruksel? Si u zbulua një varrezë re masive në Serbi? Kush po kërkon zgjedhje të jashtëzakonshme në LDK pas humbjes së Isa Mustafës në Prishtinë? Kur do të miratohet ligji për sigurinë shëndetësore? Nesër dhe shtojtëja kulturës me materiale interesante. Loja e madhe shpërblyse. 15.000 shpërblime i presi lexuesit Fatlum. Lexojnë të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot. Panshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta numër 1 në Kosovë. Kosova Sot.